që nga 5 nëntori këti viti, me rasin e ngritje së akt akuzës ndaj ish drejtuzve të ushtrisë lirëndare të Kosovës, Kosova si shtet dhe shoqëria jonë si bashkësi, janë duke kaluar një rrethon aspak të zakonshme, për mos të themi të jashtëzakonshme. Që nga e hëna, dje si dhe sot, në Hagë janë paraqitur si të akuzuar për krime lufte, drejtuesit kryesor të luftës sonë për liri dhe pavarësi. Ndërta, Presidenti i Republikës së Kosovës, zoti Hashim Thaçi, i zgjedhur nga ky kuvend si president dhe kryeministër për dy mandate. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, zoti Kadri Veseli, ish kryetar i këtij kuvendit për dy mandate. Kryetar i Këshillit Kombëtar të Nismës Socialdemokrate, zoti Jakub Krasniqi, ish kryetar i këtij kuvendi për dy mandate. Si dhe sot, pritet që të paraqitet Recep Selimi, shefi grupit më të madh opozitor aktualisht brenda këtij kuvendi. Për këtë fakt, ky zhvillim natyrisht se prek traditën e kuvendit, nëse jo për ndonjë angazhim specifik, se paku për një reflektim solidar. Dhe ne si Parti Demokratike e Kosovës, përballë këtij zhvillimi, kemi nevojë për reflektim solidar, duke shtyrë prezencën tonë për një javë në zhvillimet e zakonshme të agjendës së këtij kuvendi. Për gjatë kësaj jave, Partia Demokratike e Kosovës nuk do të marrë pjesë në agjendën e kuvendit të Republikës së Kosovës. Ky akt nuk lidhet me zhvillimet që i përkasin drejtësisë, por me nevojën tonë të brendshme për sensibilizim, sepse ne konsiderojmë se para se të sillemi me agjendën tonë të zakonshme siç po ndodh, ne na duhet reflektim dhe unitet përballë këtyre zhvillimeve të pazakonshme. Të nderuar gazetar, zhvillimet e fundit natyrisht se kanë pasur një efekt të rëndë edhe në rrafshin sociopolitik, edhe në atë institucional. Për më tepër, ato kanë prekur edhe rrafshin e kujtesës sonë kolektive si provokim për shtrëmbrimin e së vërtetës që e dim të gjithë. Sot, dua të ritheksoj edhe njëherë se Partia Demokratike e Kosovës beson fuqishëm në luftën e drejtë të ushtrisë lirëndare të Kosovës dhe kauzën e saj për shlirim nga regjimi gjenocidial i Slobodan Miloševićit. Ne besojmë se që nga pjestari parë i ushtrisë lirëndare të Kosovës e deri tek ata që ju bashkangjiten të fundit kësaj kauze, të gjithë pa përjashtim kanë pasur një dhe vetëm një qëllim, lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ne besojmë se që nga dëshmori parë i ushtrisë lirëndare e deri tek dëshmori i fundit, të gjithë pa përjashtim e kanë dhënë jetën mbi një motiv e qëllim të vetëm, çlirimin e Kosovës nga Serbia. Ne e kemi të qartë se viktimat e para të regjimit të Miloševićit e deri tek viktimat e fundit të atij regjimi kanë qenë njerëz të pafajshëm, të cilët edhe sot e kësaj dite dhëmbja jonë kolektive mbi të cilët peshon liria dhe shteti ynë. Ne besojmë se kauza jonë e drejtë për liri, orientimi ynë i qartë, demokratik e perëndimor, janë bashkuar në angazhimin e përbashkët NATO-s, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe UÇK-s për të arritur lirinë që kemi sot. Ne pra besojmë se historinë e luftës sonë të drejtë për shlirim dhe sakrificën tonë kombëtare për liri nuk mund të ndryshojë dhe të acënojë askush dhe asgjë, as sot dhe asnjëherë. Pavarësisht përpjekjeve që i kemi parë në vazhdimsi, si që po shohim edhe sot e kësaj dite në Serbi e Rusi, një gjë e tillë nuk mund të ndodhë dhe s'ka për ndodhë asnjëherë. Pra, natyrisht, se Partia Demokratike e Kosovës e një konceptin e drejtësisë dhe përgjegjësinë për ballë saj. E një ballëvaçimin me drejtësinë, pavarësisht se sa rëndon ajo. E një dhe ka njohur gjithmonë bashkëpunimin me drejtësinë si të vetmen alternativë për të zbardhur të vërtetën kudo që shtrohet si nevojë. Prandaj, ne kemi besim në drejtësinë e panshme. Shpresojmë në profesionalizmin, panshmërinë e kësaj drejtësie. Megjithatë, ne nuk do të komentojmë rreth punës së dhomave specializuara. Kemi shumë çështje të rrafshit politik që na presin për të cilat kemi obligim ndaj votuesve tonë, ndaj shoqërisë tonë në përgjithësi dhe ndaj shtetit tonë në veçanti. Ndërkohë që deri në rikthimin tonë në agjendën e zakonshme në kuvendin e Kosovës, në javën e ardhshme, mirëpresim reflektimin solidar edhe nga bashkë e institucioneve qendrore të Republikës së Kosovës. Ne po ashtu presim edhe nga partitë tjera politike që t'i bashkohen kësaj nisme të Partisë Demokratike për këtë javë pra, dhe sidomos nga ato të cilat janë prekura, siç është edhe lëvizja vetëvendosje,
edhe nisma socialdemokratet. Kjo nuk është temë brenda Partisë Demokratike, do të thonë as nuk është diskutu dhe as nuk kemi duke diskutu. Unë sot para juve prezantova qëndrimin tonë dhe mos pjesëmarrën në angazhimet e kuvendit brenda kësaj jave. Ne për secilin ligj, për secilin iniciativë që është në këtë kuvend, nëse do ta votojmë ose jo, do ta bëjmë me dije më herët. Ju e dini deri më tani qëndrimin e Partisë Demokratike të Kosovës, edhe sa i përket ligjit për rimëkëmbje, edhe sa i përket iniciativave të tjera ligjore. Pra ky koalicion nuk po arrin me kalu asë një iniciativë të vetme dhe besoj që këtyre njerëzve ju duhet një reflektim i thellë mbi angazhimin e tyre.